Mirë, banor janë evakuuar nga banesat e tyre në Costa del Sol në Spanjën jugore, nga frika se mund të ketë sërish përmbytje në atë rajon. Dy javë pasi përmbytjet më të këqija në historinë moderne të vendit u morën jetën më shumë se 220 personave, autoritetet dhanë alarmin e kuq për motë të keq në Malaga, duke nxitur evakuimin e rreth 3000 banorëve që jetonin përgjatë lumit Guadalhorce. Agjencia Meteorologjike e Spanjës lëshoi alarme portokalli dhe të kuqe në rajonin e Andaluzisë, Katalonjës dhe Valencias, duke paralajmëruar se rreshtet intensive mund të rrisin nivelet e lumeve, duke kërcënuar jetën e njerëzve dhe banesat e tyre. Masa paraprake po merret në shumë zona të Spanjës, përfshirë rajonin e Valencias, ku rreth 40 komuna mbyllën institucionet arsimore. Katalonja gjithashtu mbylli shkollat dhe kufizoi lëvizjet në zonat që konsiderohen me rrezik të lartë. Disa rajone të tjera janë në gatishmëri pasi moti i keq pritet të sjellë shirë të rrëmbyeshëm dhe temperaturat ulta. Megjithatë, situata nuk pritet të jetë aq dramatike sa në përmbytjet e 29 tetorit.